Shkuazderuari me zhvendosur në hapësirën e intervistës, do të ndaj një bisedë sot në studio drejt për së drejti me drejtorin e përgjithshëm të Aluiznit, Artan Lame. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Në fakt bëjmë një lloj gëzuar. Po, patjetër gëzuar për shumë vjet. Në fakt bëjmë një lloj bilanci të një lloj mandati pa e përfshirë në kuptimin e drejt për drejt politik të vitit të 4 vjeçarit të parë qeverisë Rama. Në fakt duket që një histori suksesi, të paktën perceptimin edhe të shumicës së qytetarëve sa i përket edhe lëshimit të lejeve të legalizimeve. Ju si drejtori këtij institucioni me çfarë lidhni gjithë këtë? Arrita t'ia shkul një gazetari fjalën histori suksesi. Okej. Okay. Se ka qenë vështirë? Është në natyrën e gazetarit të mostoj kur dhe është normale të mostoj kur. Po gjithsesi kur janë evidente dhe kur merren parasysh edhe kur dominon. Po, prap, ajo e qytetarëve. Duke parë ty tani, duke parë pjesën mbrapa teje, pamjen mbrapa teje, prap kujtoj që e parë se çaj kemi bërë këti vendi dhe e dyta se sa punë kemi akoma. Për të përfunduar njërin proces që është ai legalizimi dhe për të vazhduar një procesi tjetër që është i urbanizimit të këtyre zonave. Duke u nisur dhe nga që se ti histori suksesi, nuk ja vlen të zgjatemi shumë ke çfarë u bë, si u arrit këtu e kështu me radhë. Tashmë kjo konsiderohet realisht një proces që ka vazhduar, po vazhdon dhe do vazhdoj me të njëjtin ritëm edhe në të ardhmen. Mjafton të them që natyrisht nuk jemi në ritmet e pikut që kanë qenë paka shumë gjysma e pare vitit që sa po lam pas, ku norma ishte ke rreth 4500-5000 legalizime në muaj. Tashme nuk është ma i pik, ta në do të këthemi në një ritmë normal ke rreth 3500 legalizime në muaj, që do të thotë rreth 3000 familje në muaj do vazhdojnë të marin lejnë e legalizimit dhe ose më mirë themi diçka edhe më për te i kësaj, do vazhdojnë të marin certifikatën e pronësisë të pronës tyre, sepse ne tani e qojmë edhe lejen legalizimit të shkon në hipotekë dhe regjistrohet dhe qytetari merë direkt certifikatën e pronësisë. Kjo ishte paka shumë për të thënë se cila do tjetë, si me thënë, tranzicioni edhe në këto vite, në vitet në vijim i këti institucionit, që ka të bëj edhe me faktin se kur mbyllët përsej procesi, që do të thotë që brënda dy vjeçarit parë të këti mandati, mbyllët procesi legalizime për gjithë shka që mund të legalizohet. Për gjithë shka që ne e kuptojmë që pozicioni, nevoja, këshu mërat, e lejon që këto objektet legalizohen. Për të mbetur pastaj, për të vazhduar procesin me njësit vendore, imi duke bërë një skem me njësit vendore se si do operojnë me pjesën që mbetet, për t'i përfshirë në planet e tyre të zhvillimit, në planet regulluset të tyre, dhe, si me thënë, atë pjesë të fundit që mbetet të objekteve. Ka zona prioritare ose prioritet në kuptimin e ndërmarjes së këtyre iniciativave për këtë mandat? Jo, në momentin që ka përfunduar, zonat informale përgjithsisht kanë përfunduar, dhe në masën dërmuse për të mos kaluar në ekstremitete që 0-0-0 është përfunduar çdo gjë në zonat informale, por në masën dërmuse zonat informale mëdha ato zonat masive të qyteteve kanë përfunduar. Vazhdojnë tani legalizimet atyre pjesëve të legalizueshme që kanë mbetur brenda këtyre zonave informale dhe objektet pastaj e veçanta brenda qyteteve apo objektet veçanta në zona rurale e kështu me radhë. Të gjitha si pas kriteri fillestar është dhe mbetet periuda kur kanë aplikuar dhe vetë si pozicionohet çdo drejtori rajonale e jona me qytetarët. Në fakt, me një vendim shkëllit ministrave, ku u zgjodhi dhe kryetari bordit të ZRPP-s, çfarë roli do të keni të institucion dhe ku konsiston? Për ta qartësuar dhe më shumë, sepse kur e dëgjova për herë të parë, pastaj kur dolën dhe lajmet, mendova se hoqët dorë nga posti drejtori të analizit. ZRPP-ja është njerëz dhe njohin si hipoteka, por që edhe termi hipotek nuk është shumë i sakt, nga pikpamja logjike dhe juridike, po njerëz dhe njohin hipotek dhe po vazhdojmë të themi hipoteka, drejtojnë nga një bord drejtus dhe kjo vë këmë kështë të bëndë me caktimin tim, emërin tim si drejtori këti bordit drejtus të hipotekave në funksion të një vizioni që ka qenë bajagi vjetër që në 2013 për unifikimin e këtyre institucionet pronësis në një të vetme. Kjo ishte, si me thënë, thelbi i arti vendimi dhe
me thënë drejtën është një barë, nuk është se po merë një, të themi një bakshish, apo një shpërblim, por është një barë realisht e madhe, sepse, dhe këtu do doja të rritja vëmëndje në çdo qytetari, në fund fundit qytetarve nuk ju interesojnë qarë bëjmë bordet, se mblidhen bordet, kush e mërojnë për bordet e këshu me radhë, apo sa lek mërën e për bordet, qytetarve nuk ju interesojnë se qëfar si do zgjidhet halet e tyre. Atër e dzim ke halet i qytetarve, jam i detyruar të them që situata në të gjithë korpusin e regjistrimit pasurive dhe në përgjithsin e të gjithë korpusin e dhënjes pronësive në Shqipëri është jashtëzakonisht e rëndë. Është një proces i degraduar prej 20 e ca vjetësh, i filluar si proces në 91-shin me ligjin 7501 të ndarjes tokës, dhe një proces që pas një qerek shekulli e ca, e parë nuk janë mbyllur si procese ndarje tokës, këthimi pronave, kompensimi, legalizimet, regjistrimi AMTP-ve, regjistrimi oboreve. Probleme që nga vinë shdo ditë, faktë, dhe në emisore në mjësit. Që ka të bëjmë me regjistrimi njërë të pronave, me ndarje, me dhënjën e këtyre pronave, dhe pasaj procesit tjetër i regjistrimit tyre në zyrat e hipotekës. Të gjitha këto procese janë në një situatë realisht shumë të rëndë. Duhet të kuptojmë të gjithë, duhet të kuptojmë qytetarët, që për fatë keqë do vazhdojnë të kenë ankesa, për fatë keqë do vazhdojnë të kenë probleme, për fatë keqë do vazhdojnë të kemi gjëra që nuk zgjidhen në një ditë. Është një proces, dhe më mirë të jemi të hapur me qytetarët, mos gënjejmë duke ju thënë që po nesër do vi, do lindi dielli. Pra janë të zgjidhshme për duan kohë. Për fatë keqë, situata është shumë e rëndë, shumë e akumuluar në një çerek shekulli, që shumë një çerek shekulli, dhe nuk zgjidhet me një ditë. Mund të zgjidhet dhe do zgjidhet në afate jashtëzakonisht të shkurtra dhe do të ndjejnë qytetarët, besoj që brenda javën fillim shërbimin dhe qytetarëve në zyrat e hipotekës, do të ndjejnë se si do jetë pritja, do të ndjejnë se si do të ndryshoj kontakti me këto zyra, dhe kjo është direkt që kërkon vetëm vullnet, nuk kërkon azitje, vetëm vullnet qeverisës që duat të bëjë këtë gjë dhe do të ndryshoj. Dhe këto të shikoni shumë shpejt. Ajo që do kërkoj shumë kohë, vite, dhe prap duat tim i qartë, mos tem asgjë që nuk e bëjdo, ose që nuk do të mbahet dot nga kjo qeveri, është që mali që trekton hipoteka, është materiali që trekton që i ofron qytetarve hipoteka, është i kalbur. Pra nuk është puna thjesht ke banaku. Të regulojmë banakun apo shitësin. Këto do t'i regulojmë dhe po i regulojmë. Mali që trekton, gjithë sistemi mbrapëm hipotekës, është i kalbur. Është i kalbur hartografia, është kaotike të gjithë materiali informatik që ka i palidhur me njëri tjetër e këshume radhë. Kjo kërkon kohë dhe vullnet. Vullnetin e kemi, kohën do të kërkojmë nga qytetarët. Koha nuk do të thotë 10 vjetë e 20 vjetë, koha kërkon, koha do të thotë brënda këti mandati. Por, nuk kam gënyër në njërë dhe s'kam nërmën të bëjë këtë fillim viti dhe e them, ka qenë këtë që edhe e përsëriste që thash që kërkoj bashkëpunimin e qytetarëve të na kuptojnë, por do të shohin shumë shpejt vullnetin ton për përmirësimin e situatës. E kemi diskutuar gjatë me kryeministrin, ka qenë vazhdimisht interesuar dhe ka ndjekur vazhdimisht diskutimet që janë bërë në gjithë të muajt e fundit për procedurat dhe proceset që do ndiqen. Nuk duhet i frikokëm në qytetarë, se nuk ju interesojnë qytetarë procedurat, ju interesojnë si do zgjidhet dhe kur do zgjidhet halli tyre, por vullneti i të gjithë qeverisë shqiptare për ta zgjidhur problematikën e pronësisë një herë mirë në Shqipëri është i plot. Dhe tu nuk është çështja për t'u dhënë copën e letrës qytetarëve, por vazhdoj të këmbgul që nuk ka ekonomi stabil dhe ekonomi që trashëgohet nga një brez në tjetërin, nga një mandat në tjetërin, nga një dorë në tjetërin, pa patur sistem pronësie të sigurt. Është nga elementet e para me cilën ka filluar shteti. Në fakt dhe për ta bërë të gjithë atë që ju thatë që kërkon kohë për ta bërë të realizueshme, duhet pa diskutim edhe infrastruktura në termin edhe të drejtorive cilët u shkarkuan nga Kryeministri Edi Rama. Si po shkon në këtë pjesë, pasi ju shpesh përdorni edhe çështjen e ngrënies bukë në thojzat edhe të shtypit shkruar, kështu që mund t'japim ndonjë lajm me këtë. Ajo që bëri Kryeministri vjet me drejtorët, me gjithë grupin e drejtorëve të
hipotekës ishte një mesazh shumë i qartë. Ndoshta në vedijet time edhe unë mund të kisha ndonjë, të themi ndonjë frenim që të thoja që ndoshta ajo të 40 drejtorët meritonin të iknin në shtëpi. Ndoshta ajo të 40 drejtorët meritonin ishin Delia e Zezë. Por Delia e Zezë është ishte ky institucion. Hipoteka është realisht Delia e Zezë e sistemit pronësisë në Shqipëri, dhe që pastaj që pengon gjithë sistemin e ekonomik në çdo fushë që ka të bëjë. Kështu që nga kjo pikpamje dhe ishte një mesazh i qartë, mesazhi që dha kryeministri nëpërmjet atij momenti shkarkimit. Mos harojmë që atëherë kanë kaluar goxha muaj, kanë ndryshuar shumë gjëra, që do të thotë që sapo ka përfunduar një proces i gjatë nga i udhëhequr nga Ministria e Drejtësisë, një proces i gjatë dhe shumë i detajuar i konkurimit të drejtorëve të rinj të hipotekave, sapo ka përfunduar dhe ka filluar procesi i emërimit, i konkursit dhe i emërimit të drejtorëve të rinj në Aluizëm, që do të thotë janë rreth 60 zyra që midis Aluizëmit dhe hipotekave që tashmë do të kenë drejtuesit e rinj, do të kenë stafet e reja dhe me dy gjëra. Të motivuara, sepse do të ndjejnë përgjegjësinë e punës tyre, dhe përveç saj do të ndjejnë fort dhe presionin nga lartë për të përgjigjur qytetarëve. Më vjen keq, po ta them hapur, por dhe në këtë moment i drejtohem jo aq qytetarëve, sesa stafeve të gjithë piramidës, qoftë hipotekave, qoftë Aluiznit, mbaroi epoka ku qytetari ishte peshku i radhës për të kapur në grep. Thirrin i mendjes nga i pari tek i fundit, po i heq me një drejtor se janë sapo të emëruar, kështu që e dini se kanë shumë të qartë se çfarë kërkohet prej tyre, por i gjithë piramida e madhe e stafeve tyre thirrin i mendjes sepse ka ardhur momenti ku të ulnin kokën dhe kurizin për të shërbyer qytetarëve. Nuk do falet askush që do të kapet në situata mos shërbimi, minimalisht mos shërbimi nda qytetarëve. Të pakten në afate të emergjencës maksimale të përmirësojmë shërbimin nda qytetarëve, për të patur të drejtën të kërkojmë qytetarëve, tani në lini këtë një vit apo dy vjet kohë që kërkon procesi, për të reguluar prapavijën dhe gjitha të që është materiali që ofron hipoteka, ndaj produkti që ofron hipoteka ndaj qytetarëve. Njerëzit kur shkojnë gjyq për pronat nuk shkojnë në gjyq për shërbimin. Shërbimi thjesht ja u sjell majthundës. Shërbimi thjesht i fut dorën në xhep. Njerëzit shkojnë në gjykat, njerëzit zihen me njëri tjetrin e përfundojnë ke koburja sepse produkti që ka hipoteka në magazinat e veta është i keq. Është i keq, i pasakt, i pabesueshëm. Kjo është pjesa që duhet të rregullojmë për të zhdukur, si me thënë, këtë pjesë të mos funksionimit. Ndërkohë, zotë Lamet, çfarë ka ndodhur? Ka diçka të re të K28.000 lejet e legalizimi që janë papajisur me hipotekë? Kjo është çështje e brendshme, ajo pjesë që mungon të, si me thënë, e kalimit të topit nga një institucion ke tjetri, dhe që një nga arsyet e grumbullimit këtyre institucioneve në një institucion të vetëm dhe bashkimi midis tyre është për të zhdukur letrat që dërgojnë me protokoll nga një kat në tjetrin, nga një derë në tjetrin, nga një institucion në tjetrin brenda të njëjtit qytet. Këto institucione funksionojnë tashmë dhe duhet funksionojnë edhe në të ardhmen si një zinxhir konvejer i cili jep produktin përfundimtar në dorë qytetarit pa i thënë në çdo hap që ke dhe këtë, shko dhe ke kjo derë, shko dhe ke ajo derë. Është institucioni që e merë që nga fillimi deri në fund procesin, institucioni bashkuar që e merë procesin deri në fund. Eko, baza e re ligjore, është ka përfunduar së hartuar? Nuk ka përfunduar. Kjo është një proces tjetër, sa i bukur aq edhe i rëndë, sepse duhet kemi parasysh që po flasim për një mori ligjesh të pa imagjinueshme si numër dhe të pa imagjinueshme si thellësi në kohë. Po flasim që nga ligje që datojnë nga 91-shi, për të mos hyrë të ligje dhe legislacion që i përpara vitit 90, si që janë dy kategori për shumë, që janë disa mira familje që vuajnë, po që vuajnë atë heshtin e tyre dhe me shpresën që një ditë do kujtohet në mos zoti robi për ta, që janë familje që kanë presin kalimin e pronësisë trojeve, ku kanë ndërtuar në pronësi, janë brenda qyteteve ose të oboreve në pronësi. Janë me mira familje brenda qyteteve dhe ky është një problem i mbartur që nga vitit 60-70, i cili ende nuk ka gjetur zgjidhje.
që do të bëhet pjesë e këtij mekanizmi të sotëm. Pra, kuptojeni se sa punë po kërkohet, është një grup punë e ngritur me një urdhër të kryeministrit për harmonizimin e gjithë legjislacionit, grumbullimin, harmonizimin dhe daljen dhe përmirësimin e tij dhe daljen me një draft përfundimtar i cili do kaloj pastaj në kuvend për të për miratim. Besoj që në fushën e pronësive është reforma më e madhe e këtij çerek shekulli. Jo se fati më hodhi mua në këtë detyrë, por sepse mjafton kushdo që ka pasur të bëjë një herë me këto institucione, më jep të drejtë në këtë që po ja dolëm dhe besoj që do t'ja dalim, do të jetë reforma më e madhe në fushën e pronësive në këtë çerek shekulli. Dhe për ta mbyllur zoti Lami, do të ketë lehtësira të tjera për procesin e legalizimit atyre objekteve që janë ende pa legalizuar? Lehtësira shtesë nuk ka. Mjaft, më shumë se kaq, shteti nuk mund të bëj për një qytetar i cili duhet të tregohet qytetar, që do të thotë që duhet edhe ai të bëhet pjesë e procesit. Unë prandaj dhe përsëris gjithmonë në çdo mundësi them gjithmonë, bashkë kemi nisur të proces dhe vetëm bashkë mund ta përfundojmë. Kërkojmë dhe vazhdoj të kërkoj bashkëpunimin e qytetarëve, siç e kërkova edhe sot, për ta çuar qoftë procesin e legalizimit, qoftë gjithë ato procese të tjera të përkohshme, qoftë procesin e përfundimit të regjistrimit pasurive të pasurive të paluajtshme në fund me sukses. Bashkërisht do t'ja dalim. E qartë, zoti Lami, faleminderit, ju uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe juve.